vale e emigracionit palishëm e 2/3. Na thoni pak diçka më shumë për këtë. Pasi është temë delikate, më thonë vërtet. Është çështje delikate në çdo vend. Migracioni është një çështje që besoj se do të na shoqërojë në shumë vende të ndryshme dhe do të krijojë problematika. Por ne bijem dakord për thelbin. Pra duhet të menaxhojmë këto dimensione në mënyrë shumë më efikase dhe këto janë diskutime që kryeministrat i kanë bërë kohë fundit në komunitetin politik evropian, në Këshillin e Evropës dhe në kontekst dy palësh. Besoj se këto do të vinë si diskutime madhore me kalimin e kohës. Padyshim që tani në nivel dy palësh, siç thatë dhe ju, ka çështje të rëndësishme. Jam me të vërtetë i lumtur që marrëveshja e arritur në dhjetor ndërmjet dy kryeministrave dhe marrëveshjet vijuese që kemi arritur na thon realisht se jemi partner të fuqishëm. Kryeministri në Mbretërinë e Bashkuar vajti në Dover, jo më larg se të Hënën, tek fliste për progresin e bërë, ai sinjalizoi se si marrëveshja me Shqipërinë ka sill rezultatet e saj shpejt. Kështu në 6 muaj jo vetëm që janë riadësuar më shumë shqiptar në Shqipëri, më shumë se 1800 syresh, siç theksoi kryeministri, por po shohim 10ra qytetarë që kthehen në Shqipëri çdo javë. Kjo është e rëndësishme, jo sepse duam që njerëzit të qëndrojnë këtu, por se duhet të pengojmë njerëzit që të mos shkojnë në mënyrë të palishme. Nëse njerëzit duan të shkojnë në Mbretërinë e Bashkuar, ata duhet të shkojnë rregullisht dhe jo në mënyra të paligjshme. Kryeministrat kanë theksuar të dy se shifrat kanë rënë konsiderueshëm. Nga janari në maj kemi 90% më pak shqiptarë krahasuar me vitin e shkuar dhe kjo është shumë e rëndësishme, dhe 20% rënje në përgjithësi. Këto janë ndryshime shumë të rëndësishme. Marrëveshja me Shqipërinë është arsye pse besojmë se ka sinjal shumë pozitiv për të ardhmen dhe se kjo marrëveshje mund të ndihmojë në ndalimin e këtyre dimensioneve negative. Zotë Ambasador, ndërkohë Home Secretary, pra ministri i brendshme, zonja Suella Braverman, që duhet ta them nuk është shumë popullore mes shqiptarëve kohët e fundit, po kuptohet për shkak detyrës, ajo ka. Ju referua, mos gaboj, një ose dy ditë më parë, një hulumtimi, një studimi, një sondazhi të sponsorizuar nga ambasadë britanike në Tiranë. Pastaj lajmi u bë publik në më të madhe në gazetë britanike, pra në Daily Telegraph, ku Zoja Braverman citohet këtë thënë se rreziku i kthimit i një vale të dytë të shqiptarëve gjatë kësaj vere është real. Ta nisim me radhë. Me që ky sondazh është temi komisionuar nga ju, nga ambasada britanike në Tiranë, ose është e vërtetë? Besoj se të gjithë e dinë se fatkeqësisht gjatë muajve të verës moti bën më të mundur udhëtimin me gomone. Kështu të gjithë po parashikojnë një val të dytë dhe ky nuk është më lehtë. Të gjithë po e presin diçka të tillë. Pyetja më e rëndësishme për ne është sa e madhe do të jetë kjo val. Faktikisht keni të drejtë. Anketa është porositur nga ambasada britanike. Nuk kishte të bënte realisht me pyetjen nëse njerëzit do të shkojnë në Mbretërinë e Bashkuar apo jo. Synimi kishte të bënte me faktin që po investojmë shumë në veri, në rajonin e Kukësit dhe duke ushtrirë edhe në rajonin e Dibrës. Kjo anketë u bë në qarkun Kukës, në 1200 familje për të identifikuar aspiratat e njerëzve, interesat e tyre, dhe më pas për të hulumtuar çështjet e migracionit dhe nëse kanë plane të migrojnë. Dhe rezultatet treguan se 39% e të anketuarve ishin të sigurt se do të largoheshin. Dhe më shumë se gjysma e tyre synonte të shkonte në Mbretërinë e Bashkuar. Tani, padyshim që një pjesë e punës sonë në veri synon të krijojë mundësi edhe alternativa që njerëzit dhe veçanërisht të rinj të mos mendojnë se largimi është alternativa e vetme, por ne nuk duam që njerëzit të mos kenë zgjedhje për të qëndruar, për të zhvilluar aftësitë e tyre dhe punën e tyre në këto rajone, por edhe të udhëtojnë në mënyrë të ligjshme. Ky është aspekt shumë i rëndësishëm.